Bashkia Haspo projekton së bashku me qeverinë e Kosovës lidhjen e disa segmenteve rrugore që bëjnë të mundur aksesin në hyrje të Kosovës. Miftar Dauti, kryetari i bashkisë Hasbën, me dije se bashkëpunimi me Ministrinë e Infrastrukturës së Kosovës në verë të këtij viti do të vënë në zbatim projektin. Duke qenë se jemi edhe bashki që kufizohemi me Kosovën, kemi takime të herë pasheshme në kuadrin e bashkëpunimit ndërkufitar me Kosovën, bashkëpunim me Qeverinë e Kosovës, ne po bëjmë rrugën e Dëbronës 8.5 km gjatë, besoj në verë e përmbyllim si investim. Po në këtë kuadrë në bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës Kosovës, në kuadrën e bashkëpunimit ndërkufitar, janë miratu tashmë dhe pritet shumë shpejt implementohet projekti nga Gorozhupi deri në fshatin Pogaj. Rruga do bëhet dykalimshe, me idenë që ne ta lidhim qendrën e Kromës nëpërmjet Sahanit ta lidhim me Gorozhupin. Nga realizimi i këtij projekti, qendra e Krumës do të lidhet lehtësisht me pjesët e vendeve të Kosovës. Ky projekt ka si qëllim të pasurojë ofertën turistike që lidh komunitetet malore dhe palët e interesit të turizmit në zonat e synuara, po ashtu edhe të pasurojë dhe të zhvillojë trashëgiminë kulturore të zonës.